Bună. Përshëndetje. Ulun, se që e kam treta mamë. Sonja, aty. Përshëndetje dhe punë të mbarë. Neve kemi ardhur sot për të bërë një transfer, një transaksion nga numri i llogarisë Fondacionit Firdevs për në numrin e llogarisë zonjës Omeri. Motivacioni, ju lutem, duhet përcaktohet larja e borxheve të kësaj familje për disa sprova dhe problematika që kanë pasur në të kaluar. Qofse është e mundur, sa më shpejt se edhe ne duam që lekët shkojnë në numrin e zonjës. Llogari në bankë ato. Dhe mund të procedojmë direkt me kalimin e fondit nga llogaria e Fondacionit Firdevs në llogarinë e zonjës. Shumë faleminderit. Duket se këtë e mban ju, këtë e kemi ne. Inshallah me mirësi e me bereqet, po ta jap kështu si simbol. Zoti ju uroj, Zoti ju bekoj. Inshallah ti ka lecu disa gjëra nga sprovat e mëdha që ke. Shumë Zoti ju. Inshallah ato engjëjt që ke rriten me mirësi e me begati. Zoti ju uroj, Zoti. Gjithë me bashkë inshallah. Tani këtë e kryjm, kështu që ecim, kemi gjëra të tjera për të kryer. Faleminderit shumë. Mirupafshim, gjithë të mirat. Faleminderit. Po ruaj me fera, kam dhe nga qanë, duar gjithashtu. Qa orë dhe në gjës? Në 54 gjës, që të gjenë gjësën, drejtë zdalin. Po pasaj, shkoni në shkollë? Po në shkollë. Po nuk lodhin ju? Lodhin po. Në selek harini me bërë? Aj, sa gjenë. Afërsisht, sa bëjnë mami?
Sa mund bëjnë muj? Sa është një kile kërmi që e shis një? 500, 400, e ka dhe. Sa kile të bojnë, a që i marrin një hendë 3 ditë për shumë. Sa bo një kile? 500 lek. 500 lek që atë vjetë? 3 cent, bon 3 cent një kile. Po pra. 500 lek të vjetëre? Po, ma no, 3 cent. Kile, a, që është. Jo 5.000 lek? Jo, 500 lek, që unë tjetë 5.000... Asë gjusë euro? Po pra, se unë nuk e ditë dhe këtë me euro, po... E sa, 3 cent. Sa po ju merë ajo i kile me mlet? Po dalim në nga Marbezu, të amrim dhe shkollën, të shkojmë e shkollën, të jetë e gjithë së kemi shkollën. Mi fjallë, qojnë në 5 mëgjesit, dhe sa dhe... Po, një orë, do punoj që të vjen dhe larkë rruga dhe du të amrim sa më shpend të shkollën. Për 500 lek dhe jetë? Do më thonë, këto duhet bëjnë 70 kile kërmi për të blenjë një thesë më mjë. E di ti, unë kam gocën time, 2 vjet më të vogël se sa ty. Edhe për zotin, më është dritë shpirti kur të kam pasë. Imagino Asjen, dalim gjesë për të mbledhë kërmi. Mami, mësu ashtu tani, mësu lëndo. Qa pade? Maj, që ke? Blokohet këto. Mi, mos është. Mirje. Ne tash jemi sot këtu për të ndihmuar, se edhe unë nuk do të dramatizoj. Kemi lajm të mirë sot. Mami. Kristina. Edhe Elisabetës do t'i japim një lajm të mirë. Ma jeni çik mami. Juve nuk ju ka hije, edhe nuk është as për moshën tuaj. Nuk është as dinjitoze për fëmijët shqiptar. Që të zgjoheni aq herët edhe të shkoni edhe të bëni mbledhjen e kërmive kur ju pastaj do shkoni në shkollë edhe për moshën delikate që ju keni. Kështu që mami Silvia çdo muaj do keni një pension 500 mijë lekë. Zoti ju shpërbleft. Që për ato që janë të diasporës ose për ato që i llogarisin me euro janë afërsisht 400 pak euro. E rëndësishme është që me 500.000 lek në muaj besoj që është shumë më shumë se ajo që mbledhin fëmijët dhe është shumë lehtësuese aktualisht për familjen tuaj. Kështu që kemi filluar me kambar, borxhin e lam, pensionin mujor 500.000 lek do ta keni të garantuar. Shumë, me Zotin shumë para, o Zot, shumë ne do të na keni gjithmonë për kraje. Shikoj këta, o Zot. Ne do të na keni gjithmonë për kraje. Shqiptarët do t'i keni gjithmonë me vete Silvi. Nuk që kanë vetën. Sprova madhe që keni kalu, inshallah ju lehtësohet. Ju goca, edhe ti Klajdo, mos u mërzisni se jeta ka vështirësitë e veta, por ka edhe ditët e bukura. Nuk shkon më në këtë kohë 2020-ën që jemi gjithë bashkë. Që ju të shkoni, të lagni këmbët edhe pastaj ashtu me këmbët e lagura të shkoni në shkollë. Që sot e tutje nuk keni nevojë më të dilni, sepse do ta keni pensionin për 500.000 lekësh. Rini qetë edhe jetoni një botë në bukur fëmijëve, siç ju ka hije. Tani nuk do qajmë më. Ne kemi ardhur që mos qajmë më. Ne kemi ardhur që të qeshim tani. Kristin, të lutëm. Hajt. Si e ke pasi e në të dini? Kisha shbizin gjithë tjerën. Se nuk e keni pasi, është duha? Selvi, në prit tani për shpintade, se ne hera parë që vim, jemi musafir. Wow, të finja. Hajt, ta shofim. Mos kemi nga truar shpithu ti? Po, jo, nuk është e inja, jo. Hajt.
M-a prins! Curaj! Ne era parë që vim kë shpia jote, ne na duket bukur. Nuk e di si ka qenë përpara. Jo, nuk është e jote. Nuk është e jote. Ja. Dalim, shohim ku është. A është shpia jote apo? Nuk e besoj akoma. Tani edhe të vdes jam shumë e çliruar. E çova manitën. Ne duam që tani të jetosh sa më shumë, jo mos e përmend atë fjalë. E përmend se pata manet shumë të madh. Që? Se kur ishte i mësojsh në Greqi, vajti për kështu 3 mujoshe. Puna i goxha, afërsisht është e plëcova borgjën, tani e thoshte, dhe thuj pashaportin, do punoj që të godisim shpit. Se tani janë fëmijët e vegël, tani e marrin veten, tha, pas taj nuk e marrin dot. Hallish, Zoti i banë ma përpara punët së njëve. Ska diskutim. Është kryeja maneti i bashortit? Po, plotësisht, tani rri i qetë dhe aja tje. Shalë. Zotë jenë në gjenet i shalë, përës. Amin, asat, amin. O, Silvi, qëto gjo, do shkoj për mirë, që i qërë ato borgjët i oqem qafe, këtu e ke pensionin, 5.000 lek do të keni qdo muaj. Shumë falim. Êshtë kontributi shqiptarve, dhe mobilimi shpis ishte amaneti dhe detyra jonë. Po të shovi qikë që me shnet nuk jemi ju. Po. Qa ki? Thash, blokohem shumë keqë të asë vetë nuk e kuptaj. Asë vetë shumë aqë keqë, si do mos kur mërzitim, stresi mafe dhe atë jesh më katë më keqë, atë jesh blokohem fare. Kur mërzitesh edhe kur e lëndume? Po. Selvim, që fëse ke mundësi, edhe nesër, të vish në Tiranë, edhe të shkojmë ke Spitali Kontinental. Spitali Kontinental ne kemi blesi i Fondacioni Firdeus, edhe normal është spital që është me pages, po për rastet e veçanta, për rastet e emisionit, për rastet që janë specifike, ti do vishë do t'i bësh gjithë analizat pa lek, që të shofim, kam halin të shof se qëfar që shqetson, se ndoshta është diçka që e kurojmë, e konstatojmë, edhe me lejen e Zotit arrijet që të bëhet diçka e mirë. Se me thonë drejtën, të tre fëmijët ti të kanë dhe nën dhe babtën. Pa. Dhe ti nuk do të jesh e smurë, më kupton? Pa. Ti duhet të jesh optimale që fëmijët ke ty të marrin energji dhe jo të kenë problem. Pa. Që të shohin kemi dhe mamin smundën. Kështu që ne gjë të vogël që mund të kesh. Hajde nesër, shkojmë i bëjmë vizita të gjitha. Shumë faleminderit. Edhe të lutem, është detyrë e jonë. Edhe inshallah
besoj, edhe me pas një gjë të vogël do ta rregullojmë, edhe do ta do si i thënë do ta çojmë punën e plot deri në fund. Так зоны. Так зоны. Кое какие ты буквы раскрывать? Куда съел ты? Как ты? А это свет, блин. Буквы рас. Помощай ему дуть к нам, если там. Буквы рас. O spirtin të gëzash. Tak zonë. Më të bukurosh në mësë qaj, më të lutëm. Të tamë se mami të e o spirtin. Tak zor se dhe tjetosh e lumëtur me fëmijët. Shumë për ndërë. Nuk të kam dhejtë. A, kom shqiptarë, kom shqiptarë. Falenderoj, si vetë drejt për Lera, i falenderoj shumë, si të mos dhe gjithë që kanë kontribuat, të s'kam si të tanti. Ne u knaqëm duke i përqafu sot. Të gjithë shqiptarët i falenderoj shumë, se nuk e imaginoja të kisha këtë shpi tani. Të jetën me mërësëti, papi Andena Tirano me fiktu. Nuk e imaginoja. Sot i e gëzuar, Elisabeta? I ke lotët e gëzimit, apo jo? Shumë. Jo lotë hidrimit. Tani ka i diçka, Selvi, që neve deri para pak kohësh nuk kemi njohë me njëri tjetëri. Edhe fëmijët, ne nuk i kemi njohë. Dhe erdhëm bashkë me Fatmën dhe u bashkum me ato shqiptarë që kanë qenë në këtë rast bashkë me ne dhe u munduam që të gjendemi afër familjes tuaj. Por para kësaj ne nuk jemi njoftë. Misioni i jon për t'ju gjendë dikujt që është shqiptar i jon, po që nuk e njohim, është një amanet që ne e mbartim vetë, nuk na e ka detyruar njëri. Është thjesht dëshirë që ne e bëjmë. Por gjej rastin të drejtohem gjithë shqiptarëve dhe shqiptareve. Vëllezër më të rënderuara, kjo që ne bëjmë është një mision që ne e kemi mbart vetë mbi shpatullat tonë, mbi jetën tonë, dhe është diçka e cila bëhet me dëshirë. Unë e kuptoj, jam i vetëdijshëm që atë nuk e bëjmë të gjithë, për shumë arsye. Por do t'ju lutesha shumë, qofse ne erdhëm sot ke Silvia edhe ke fëmijët e saj që kanë kaluar shumë vështirësi dhe u munduam të nxjerrim sot një pikë lotë gëzimi nga sytë e tyre ku lotët e jetërimit kanë qenë pafundme. Do t'ju kërkoja vëllazërisht, si shqiptari juaj, si vllai juaj, që mos i harroni të paktën. Nuk po themi të bëhet gjithë kjo të kthehet në mision, po ju lutem shumë
Mos i harroni ato njerëz që i keni të varfër në fisin tuaj. Mos i harroni ato njerëz që i keni të varfër komshiun tuaj. Mos i harroni ato të varfër që i keni në lagjen tuaj. Emisioni Shqiptarët për Shqiptarët nuk pretendon që do të shuaj varfrin në Shqiptari, por pretendon që do të krijoj një model solidariteti në Shqiptari. Po u kriju ajo në çdo familje, në qovë se çdo kush në fisin e vetë do të shuaj varfrin, në qovë se çdo kush të komshin të ti do të shuaj varfrin, kjo është modeli që duan për cilim të Emisioni Shqiptarët për Shqiptarët. Zoti ju shpërbleft e t'i gëzoni gjithat mirë atë selim. Shumë faleminderit, ju uroj Shqiptarët për Shqiptarët. Faleminderit. Tani do të na jepni leje se ne duhet të vazhdojmë. Jemi larg për deri në Tiranë, por siç keni gëzuar ju, kemi gëzuar edhe ne shumë. Shumë faleminderit. Do na jepni leje. Patjetër. Faleminderit. Dhe Selvia të pres në Tiranë, në Spitalin Kontinental që të bëjmë gjithë analizat. Kur të krijohet ty mundësia që të jesh optimale? Mirupafshim. Mirupafshim. Zoti ju urojë. Edhe juve faleminderit. Jo, nuk e pristi asnjëherë. Asnjëherë këtë gjë. E hoqa barrën në borxhit. Shumë e lumtur jam, edhe shtëpia nuk më gjajti se ishte e imja fare, sikur kisha hyrë në një shtëpi tjetër. Edhe asë nuk më mushet me një, jam prap në andra, nuk e besaj. Nuk e di, jam në andrë, nuk e di se sa do zjas kjo andra kështu, nuk e di. Akoma nuk e di. Ka merë kështu, të sikur të pres në një që të mbjerë një kafe se jam shpititrit. Jo se jam shpitime. Falenderoj shqiptarët nga do që janë. Kush ka kontribuar për familjen time, Zoti qof me ata. Zoti i më shëroft dhe i bekoft. Nuk e prisja fare këtë surpriz. Falenderoj gjithë shqiptarët që ma çuan amanetin e babe deri në fund. Më ka ikë një gjysmë stresi, pavarësisht se nuk vendin e babai nuk e zë njëri, po gjysmë stresi që amaneti babi që tha do ja bëjmë në shtëpi ka ikur. Ma plotësuan këtë dëshirë shqiptar për shqiptarët, i falenderoj pa mas. Tashi nuk do dalë për kërmi, as me motrën, as me vlajnë, do ngrijem në orën e caktuar që do shkoj për në shkollë, mami diri më pranë, vetëm do mësoj, edhe do kujdesin për motrën, vlajnë dhe mamin. Shumë e bukur, jam shumë i lumtur, që më bëtë këtë shtëpi. Nuk e pretendoja, tani jam shumë e lumtur që më bëtë shtëpia. Nuk e imaginoja të kisha këtë shtëpi. Përshëndet gjithë shqiptarët që më kanë ndihmuar dhe më futën në shtëpi të ri. Unë tani nuk do dalë më për Kërmilla, do rri me mami, vllajin, motrën. Do bëjmë detyrat dhe ikim në shkollë. Ju falenderoj të gjithëve që më keni ndihmuar.